Shtëpia Kemendit dhe Endirushës. Nën kryetari ministri ishin këtu kur hodhën themelet, u shpjesin pakete për 50 shtëpive që ne kemi si lot Baldushku me Bërzhita. 7 janë Bërzhit, 23 janë këtu. Jemi ke faza fundit ku po bëhet veshja me polistarol edhe për eficiencën energjetike dhe për kujt kostos. Dhe po punohet stoleta e shtëpisë. Është shtëpia tipike dy pusi, ku është një çift, është Klementi me Merushën. Si Klementi dhe Merusha. Janë dëm baba dëm nga gatuni. Ministri ka holi godën para 15 ditë në temel, edhe 15 ditë në temel. Shumë faleminderit. Ti vetë ke bërë punime dje? Po. Rrij mbi kokë. Që çdo gjë të bëhet si duhet. Faleminderit. Se do jetoni këtu për ta. Luli Bozo, nëna e Lilës, në ka shpjegu tërmetin, tani Lila në shpjegon ndërtimin bas tërmetit. Po bëjt supervizionin për bashkinit Tiranës. Respekt, duke supervizuar për shumë kanë tjere. Dhe që Lila për nësosh në shumë kanë tjere, kërëtarë nga linë dhe temi të tërmetet jo aku, da jo i kemi kanë tjere shumë. Lila në thotë që në pjesë më të madhe do të me qumë me duar edhe mjetet, edhe tullat, edhe si që s'ka në shrub dukëtojnë të rase tipike, po ne po i qëndërzojnë sepse është pa mundu që të bëjmë mini kantire tila në gjitha kodrat edhe cepat që që këto që kanë akses e rruga po i bëjmë aty ku kanë qënë, të tjera do t'i rrugupojnë. Usa, kemi të në mbarë, si jeni? Mirusha me Klementin për simbolik dhe vejnë një polistarol. Do t'i dhëmosh? Gjabin një kontribut për shpinë? Ljumë shënduar, tak zoni. E qitë nuk i hyrë asë herë asë gjohë me këtë. Apo jo? Jam brama është një sfejtësia e shpia që kanë në pasarë, kryot një bachë. Në fluen pak bruna, po është... Vetëm në hyrje, së shumë e sigur. Se anë ako ma më përqejtë sot në gjithë sa fillu marmimin e në... Këshu dhe të dela. Sa për... Sa për kuklu apsirë. Që i ke të dorë dhe një dhe dela. Dera e mrejnës. Bravo të alja në bashkë në dhe. Që ka regulloj komplet të pjesën e... E praktisë. Zonës e bashkënë. Që që mini veranda, si ke shpia tjetë. Pra është një të shpi tip. Ku ka dy dhomat, dhomën e ndënjës edhe një veranda. Sa nga këto janë... Janë tani duke u... Momentalisht kemi 23. Jo, këto të tu në Baldush janë tjetë duke bërë. Gjitha ka të bërë, do në gjitha janë në këtë fazë. Pra brënda një ave fillojnë parët ku vinë familje të rejë. Dhe në momentin që mbarojnë të individualet, brënda ato të këndëzurat, edhe kanë tjerë me i kolajtë. Ja 300 në Tiranë edhe 800 në zonat e tjera në 10 bashkët e tjera. 30 janë Baldush. Janë duke u bërë. Të gëndojmë e gjithë pjesën e grupuar. Pjesa grupuar, kur fillon? Pjesa grupuar përmë datë 15. Dhe po që... Ka fëllu infrastruktura e pjesë grupuar? Në disa vëndë, jo këtë gjitha. Një vendosja rjetit, kërësit rjetit ujtë dhe të kanalizion, që është pjesa shtu. Klement. Respekte. Do të abëjmë si që kemi përmëtuar. Më e madhe, më e fort, më e bukur se ajo që ishte. Kështu që gjithë kjo periudhë që keni heqkeq do kalohet, do harrohet, po shtëpia do mbetet aty për ju, për kalamajt, nipa, mbesa, edhe ti keni me jetë gjithë edhe me shëndet. Shëndetin të shokëve të sëmë. Respekt dhe quna. Se të senime shpive që janë në distancë nga infrastruktura edhe këtu në Tiranë, edhe në bashkët e tjera, po mundohemi t'i zbresin poshtë t'i grupojmë afër shkollës, afër qëndrës shëndetsore, afër ujit, afër rrugës, edhe nuk janë pak. Policisht nuk kanë rezistencë. Jo, jo, shko, po në thoshtë ingjinerja, tentohet bëhet shpia kur e shikojnë vetë që
vetëm nga kesa në krah e tullave, e laqit, e trarve, është sfilice dhe nuk justifikon se në këtë rast shtëpia, siç tha dhe ju, do ketë më shumë vlerë se është buzë rrugës, është më e madhe, është më e mirë. Kurse aty destinacioni është i tillë, edhe Florida bësh nuk ka vlerë sepse shumë larg civilizimit për një spital, për një shkollë, për një. Ja, edhe për shkollën është shumë mirë sepse kalamajt bëjnë 40 minuta ecin këmbë, 25 minuta furgon, edhe 20 minuta autobus për ta në shkollë. Çdo ditë 2 orë gjysmë rrugë me ardhmë dhe 2 orë gjysmë shkollë. Ca nga këto familjet kanë persona me dializ. Gjitha janë, gjitha bashkë? Po, në të koncept ata... Gjitha bashkë janë një arsye për të ardhë afer dhe për të grupu. Pastaj, ajo që ne kemi thënë që ditë në parë është që ne nuk do t'ja marim tokën. Kjo është, kjo është letësura. Pra, toka që kanë është e tyrja. Ato do ambajnë dhe i vetëmi i person, ose vetëmi persona që do da bëjnë atë rrugë, dhe ata që do shkojnë në këtë tokat, punojnë tokën, jo të gjithë. Kurse fëmijët, të moshuarit, gratë, janë afër njëri tjetrit, afër zonës ku ka shërbime. Se duhet bëjnë të gjithë rrugë, ike e eja, për arsye të tokës. Toka rri atje, madje duke hik dhe shpia bëhet dhe më e integruar e plot, zgjerohet nga gjithë gardhë e gjëra, punojnë tokën atje, edhe të tjerët vazhdojnë jetën poshtë. Ndërkohë që në këtë mënyrë arrin të bëjnë dhe marrë veshje me njëri tjetrin për të vënë njerëz që kujdesen aty për tokën etj etj, kështu që nuk është logjikë kjo. Këta për ato është Lila me miqtë e vet inxhinier në Itali. Ka 11 vite akula. Ja, akoma kolive druri. Dhe ka njerëz akoma që rinë për këtë shtëpi të kontenersit. Po un pash para disa javësh. Kryetari i bashkisë i Amatriçës, ara tërmetin Amatriçë kur ishte, por para pak vitesh, 3-4 vjet ka. Jo, ka edhe më shumë. Jo, në Amatriçë ishte Renci kryeministër akoma. Pra nuk është larg, edhe ai ishte i shumë i shqetësuar sepse akoma ka shumë familje të rëshë që jo nuk e kanë, po nuk dina do t'a kenë dhe kur do t'a kenë. Êshtë një aksion një jashtëzakonshëm, akon dritën. Inxhinierët të trapasonës dhe thotë, kur ishte i kantieri madhë, rrimë gjithë aty. Po. Ta shi kantieri është ndarë në 100 pika. Në janë 3 shpik të utre atjetër, në është dash 35 km me makinë, me kamion frot vogël, 4 ore gjysëm. Mendo që kantieri është janë të këshu, po punojnë vërtet po ka ca pika që bërës ato pika që janë realisht ekstreme. Kanë dhënë dhe deklaratën. Aty ju duhet thënë na vjen keq, po tashti. Jo, kanë dhënë deklaratën. Nëse sot do na mallkoni që po ja bëjmë poshtë, nesër do na falenderoni tani. Kanë shkruar vetë. Kjo histori është sekretar, tani do vazhdojmë të shkojmë vetë në shtëpi të mbaruar në Petrec për pak minuta. Mirupafshim. Ja, faleminderit.